Hallo lieber Anhänger, wie geht es euch? Willkommen zurück in der heutigen Lektion. Përshëndetje dashur ndjekës të Matrix.al, të dashur miq të Matrix.al. Ja kur takohemi sot përsëri në këtë mësim. Sot do të mësojmë në gramatikë mënyrën urdhërore, de imperativ, e cila është e dobishme për dhënien e urdhrave ose këshillave, si dhe për të kërkuar ose ndaluar diçka. Hidhin e një sy shembujve të më poshtëm. Shohim tre fjalit. Gehe die Straße herunter. Shkoni në rrug. Kemi foljen gehen, që në urdhërore bën ge. Kauf bitte Milchen Butter. Ju lutem blini shumë është të gjallë. Kauft. Më pas kemi fjalin tjetër, lesen Sie mir das bitte vor. Ju lutem ma lexoni atë. Lesen vor. Vorlesen. Folje e ndashme. Tani kalojmë tek ushtrimi i parë. Në ushtrimin e parë kemi e vërtet apo e gabuar, rishtik o da falsh. Gehe die Straße herunter. E dëgjojmë audio. Gehe die Straße herunter. Gehe die Straße herunter. Gehe die Straße herunter. Ne përdorim mënyrën urdhërore për të dhënë urdhra. A është kjo një e vërtet apo e gabuar? Rishtik o da falsh? Ja, esis rishtish, kjo është e vërtet. E sakt, ne përdorim mënyrën urdhërore për të thënë dikujt të bëj diçka. Gehe die Straße herunter. Gehe në Shqipër kthehet me shko. Shko në rrugë. Marim një këshill. Në gjermanisht ekzistojnë tre forma të ndryshme foljesh urdhërore. Këto janë për du, vetën e dytë njerëz ti, ihr, ju, vetën e dytë shumës, dhe zi, që do të thotë ti, por kur i drejtohemi dikujt me mirësjellje, pra formal. Ai që përdorim varet nga kujt i japim urdhër. Shikoni shembujt me foljen lezen, lexoj, në formën urdhërore. Kemi me du, lis tin tekst, lexo tekstin, shkruajt l, i, e dhe s. Kemi me ir, les tin tekst, lexoni tekstin, l, e, s, t. Dhe me zi kemi lezen zi din tekst. Lexoni tekstin përsëri përkthimi. Lexo, lexoni dhe përsëri lexoni. Shikoni ndryshimin e të shkruajturit dhe të thënit të foljes. Tani ushtrimi radhës ka të bëjmë me një quiz. Cilën formë përdorim për të urdhëruar, kërkuar dikë që të bëj diçka? Kemi tre alternativa: emërore, e tashme dhe alternativa e tretë urdhërore. Ne përdorim mënyrën urdhërore për të urdhëruar ose për të kërkuar diçka nga dikush. As emërore dhe as e tashme. E përzgjedhim alternativën e tretë. E sakt. Vendos fjalët në rendin e duhur. Kemi den, tekst dhe lies. Lies den tekst, që do thot lexo tekstin. Veta e dytë njëjës me du, lies den tekst. Lexo k den tekst tekstin. E sakt. Këto
Këtu është një këshill. Si formohet imperativi? Du. Për të formuar urdhërore në foljet e rregullta ndiqet ky rregull. Heqim për emrin vetor du para dhe mbaresën ist mbrapa. Pra, du gehst. Shohim me të theksuara së të që e heqim du ge. Imperativ bën vetëm ge. Shko. Ndërsa ir, përsa i takon vetës së dytë në numrin shumës, urdhërorja formohet duke hequr për emrin vetor ir. Ir geht, imperativ bën vetëm geht. Ndërsa zi, në vetën zi, që është forma e cila shpreh mirësjellje, urdhërorja formohet duke e quar për emrin vetor zi pas foljes. Kemi zi gehen në imperativ bën gehen zi. Shkoni, shkoni ju. Pra kështu formoheshe imperativi në këto tre veta. Kalojmë tek ushtrimi i radhës, vendosni fjalët në rendin e duhur. Kemi zi, gerade aus, gehen dhe në fund pik. Ne fillojmë fjalin me foljen në urdhërore, gehen. Dhe më pas, si që mësuam në regullin pak më par, gehen zi formon urdhërorin e vetës zi formale. Gehen zi, gerade aus, drejt dhe pik. E sakt. Gehen zi gerade aus dhe në fund vendosim pikën. Që do të thot, shkoni drejt. Gerade aus është drejtimi drejt. Kalojmë tek ushtrimi e vërtet apo e gabuar rishti koda falsh. Shpilsu klavje, gjithashtu ne mësojmë edhe fjalë të reja bashkë me gramatikën. Spielst du Klavier? E dëgjojmë audio. Spielst du Klavier? Spielst du Klavier? Spielst du Klavier? Do të thotë a luan në piano? Kjo fjali përfshin një formë urdhërore. Ne e shohim që kjo fjali është fjali pyetëse. Kemi për emrin vetor du, i drejtohemi dikujt. Dhe foljen shpilst. Por në urdhërore, folja shpilst për du do të bënte shpil. Pra, do iqej së tëja. Tu nuk kemi një formë urdhërore. Falsh, es ist falsh. Kalojmë përsëri tek një ushtrim i ngjashëm, e vërtet apo e gabuar ishte koda falsh ndryshe. Lis bitte den Text. E dëgjojmë audio gjithashtu. Lis bitte den Text. Lis bitte den Text. Lis bitte den Text. Lexoni tekstin, ju lutem. Kjo fjali përfshin një formë urdhërore. Shohim lies që bën, folja lezen, lezo. Përithet lezo dhe i drejtohemi vetës së dytë njejes du. Lies pite den tekst, lezo tekstin të lutem. Pra, kjo fjali përfshin një form urdhërore, është e vërtet rishtish. E sakt. Zgjidhni formën urdhërore të foljes arbeiten. Kemi tre alternativa. Arbeitest, arbeitet dhe arbeite. Arbeitest do të thot punon në vetën e dytë njejës. Ti punon. Du arbeitest. Arbeitet është në një kohë tjetër dhe ngelet arbajte, e përzjedhim. E sakt. Kalojmë tek ushtrimi i radhës.
Klikoni mbi folët në formën urdhërore është kërkesa. Kemi tre fjali të cilat ne duhet të gjejmë foljen në formën urdhërore të së cilës prej tyre. Shohim fjalin e parë. Ge ima gerade aus. Shko gjithmonë drejt. Pra në drejtimin drejt. Kemi foljen geh. Që bën në vetën e dytë njëjës ge. Tu ge. E përzjedhim. Kalojmë tek fjalia tjetër. Kaufen Sie mir bitte Zucker und Milch. Kaufen Sie formon mënyrën, formën urdhërore të zi formale. Zi kaufen, që në urdhërore bën kaufen zi. Klikojmë kaufen. Dhe tek fjalia e fundit, fahrt bis zum Ende der Straße. Fahrt, që do thot, udhëtoni deri në fund të rrugës. Udhëtoni, fahrt. E sakt. Gehe, kaufen, dhe fahrt. Disa folje të parregullta që zakonisht do të ndryshonin zanorin e tyre në mënyrën urdhërore. Veta e dytë njëjës, du, nuk ndryshojnë formë. Në vend të kësaj, ato mbajnë baresën e formës e tyre themelore, infinitiv. Shohim bashk foljen e paregullt faren. Shkoj, udhëtoj, në kohën e tashme. Du fährst mit uns nach Hause. Ti po shkon në shtëpi me ne. Në imperativ, fa, mit uns nach Hause, udhëto, në shtëpi me ne. Udhëto për në shtëpi me ne. Kemi fest dhe far. Kalojmë tek ushtrimi tjetër, e vërtet apo e gabuar i shtiko da falsh. Fjalia është fahren Sie bitte zum Bahnhof. E dëgjojmë dhe audion. Fahren Sie bitte zum Bahnhof. Fahren Sie bitte zum Bahnhof. Fahren Sie bitte zum Bahnhof. Që do të thot? Udhëtoni, ju lutem, drejt stacionit të trenave. Kjo fjali përfshin një formë urdhërore. Është kjo e vërtet apo e gabuar? E shohim foljen fahren Sie. Kjo është një fjali me mënyrën urdhërore, duke par edhe si formon urdhërorin forma zi me mirësjedhje, pra formale. Fahren Sie. Ja, e si sërishtish, kjo fjali është urdhërore, e përzjedhim. E sakt. Kalojmë të kujtësi radhës, gjithin formën urdhërore të foljes fahren. Kemi tre alternativa. Far, fährt dhe fährst. Si bën forma urdhërore e foljes fahren. Kemi fährst, që është në të tashmen, veta e dytë njëjës. Fährt dhe far. Ne mësuam se fährst, vetën e dytë njëjës, në urdhërore bën far. Pra do të përzjedhim alternativën e parë. E sakt. Vendosni fjalët në rendin e duhur. Kemi fat, forzishtish dhe bite, më pas pikë shuditse. Vendosim fat, më pas bite, forzishtish dhe në fund pikë shuditse. E sakt, udhëtoni ju lutem me kujdes. Fat, bite, forzishtish. Tu është një këshill. Ne shtojmë
fjallën bitte, ju lutem, pas formës imperativ, për të shprehur një kërkesë me mirësjellje. Fa bitte vorsichtig. Kauft bitte Milch. Udhëtoni ju lutem me kujdes. Blini ju lutem qumësht. Mos u dorëzo kur, po ecën shkëlqyer. Praktikimi I gjuhës na perfeksionon. Kjo është një këshill. Plotësoni fjalin me formën e dur urdhërore të foljes. Shohim në fjali që kemi zi, pra ti, kur I drejtojmë dikujt me mirësjellje, pra formale. Zi, das buch bis Donnerstag. Dhe në fillim të fjalis kemi vendin bosh. Shohim dy alternativat, janë lesen dhe lis. Si e formojmë neve urdhëroren e zi formale? Normalisht është zi lesen dhe në formën urdhërore bën lesen zi lezoni ju. E sakt, dërsa lis është për vetën e dytë njejës. Lezo, ti lezo, du, lis. Lis, du. Lidh format e foleve me përemrin vetor që I takon. Kemi lis, les dhe lezen. Lis kemi e përdorim për vetën e dytë njejës, du. E lidhi me du. Lis tu, lezo ti. List është për vetën e dytë shumës, ju. Lezoni ju. List ir. Dërsa lezen, do të lidhim me zi, formohet për zi formale. Lezen zi, lezoni ju. E saktë. Selektoni foljet e mënyrës urdhërore. Kemi dy fjali, e lexojmë të parën. Kaufen Sie eine Fahrkarte bevor Sie mit der Bahn fahren. Shohim kaufen dhe fahren foljet. Kaufen Sie. Do të thotë që është përdorur mënyra urdhërore. E selektojmë kaufen, dërsa faren nuk është në mënyrën urdhërore. Nuk kemi asë një folje tjetër në mënyrën urdhërore në këtë fjali. Kalojmë tek tjetra. Get gerade aus, pikçuditse. Shkoni në drejtimin drejt. Get gerade aus. Kemi get që është mënyra urdhërore. E përzjedhim. E sakt, kaufen si dhe get. Plotësoni fjalin me formën e dur urdhërore të foljes, duke selektuar alternativën e sakt. Vend bosh, mir ein Eis, mua një akullore. Dhe më poshtë, do të përzjedhim një nga alternativat. Kemi dy, kauf dhe kaufst. Cila nga këto është mënyra urdhërore. Kauf, përzgjedhim alternativën e parë. E sakt, kauf mir ein Eis, më bli një akullore. Vendos fjalët në rendin e duhur, është kërkesa e këtij ushtrimi të radhës. Kemi cukë, kauf, pikçuditse dhe bite. Si fillim do të vendosim folje në mënyrën urdhërore të parën, kauf. Më pas vjen bite për mirësjellje, kauf bite dhe në fund cukë, sheqer. Pikçuditse. E sakt, kjo është një kërkesë. Kauf bite cukë. Bli të lutem sheqer. Plotësoni fjalin
me formën e dur urdhërore të foljes duke selektuar alternativën e sakt. Është kërkesa edhe të e këti ushtrimi. Kemi vend bosh në fjali, bite, cu, apoteke. Të lutem, drejt apotekës. Pra, farmacist. Dy alternativat janë fat dhe fest. Cilin do të përzjedhjen pra cila është mënyra urdhërore. Nga të dy alternativat e para është mënyra urdhërore. Dërsa e dyta është koha e tashme, veta e dytë njëjës, du fest ti u dhe ton. Prandaj ne do të përzjedhim fart. E sakt, fart bitje cu apoteke. U dhe toni ju lutëm te farmacia, drejt farmacis. Lidh format e foljeve me përemrin vetor që i takon. Kemi fa, fart dhe farn. Më poshtë kemi i, du dhe zi. Far e përdorim për vetën e dytë njëjës, pra për du. E përzjedhim du, e lidhim bashk. Kemi fat, që është për vetën e dytë njëjës, i, ju. Shohim far, deri te far është njësoj me du, dhe më pas i shtohet një të. E lidhim bashk. Dërsa urdhëroren e zi me mirësjedhje pra formale e formojmë me farën zi. E sakt, i kemi përzjedhur të treja sakt. Në ushtrimin e fundit të mësimin e sotëm do të kemi një dialog. Si fillim do të lexojmë alternativat, më pas do të dëgjojmë audion dhe në fund do të lexojmë së bashku. Kërkesa e ushtrimit është dëgjoni me vëmendje bashk bisedimin e Martinit dhe Evës, plotësoni fjalitë e lëna bosh me alternativat e dhëna. Kemi an, gjeh, ruf, far, entspann dhe fat. E dëgjojmë audio. Fährst du mit uns mit? Wollen wir gehen? Nein, fahrt schon mal vor. Ich bleibe noch hier. Bist du sicher? Geh aber nicht allein nach Hause. Entspann dich. Laura und ich gehen gemeinsam. Alles klar. Ruf mich an, wenn du zu Hause ankommst. Mach ich. Fahr vorsichtig, Martin. Tani që të mbaruam së dëgjuari audion, tekstin, fillojmë të lexojmë së bashku. Fährst du mit uns mit? Wollen wir gehen? Nein. Fahrt schon mal vor. Ich bleibe noch hier. Bist du sicher? Gehe aber nicht allein nach Hause. Entspann dich. Lara und ich gehen gemeinsam. Alles klar. Ruf mich an, wenn du zu Hause ankommst. Mach ich. Fahr vorsichtig, Martin. Ky ishte dhe mësimi për sot, këtu kemi mbritur në fund, miqtë Matrix.al, bashkë do të ritakohemi përsëri në mësimin e ardhshëm. Nga Fiorela, qysh, mirupafshim!